Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga zhurma dhe infekcionet e veshit, ja disa fakte dhe zgjidhje natyrale të cilat do ju vinë në ndihmë. Infekcionet e veshit kanë tendencë të ndodhin më shumë në vjeshtë dhe në dimër, sepse problemet e shëndetit, si të ftohurit dhe gripi, janë gjithashtu në rritje. Në infekcionin e veshit ose otitis media është shkaku më i zakonshëm i problemeve me veshën. Infekcioni në vesh, sipas burimeve të shoqëron, një të ftohur të zakonshme, grip, ose dhoje të tjera të infekcioneve të frymëmarrjes. Kjo ndodh për shkak se veshi është i lidhur me rrugët e sipërme të frymëmarrjes dhe me një kanal të vogël të njohur si kanali e Eustakut. Mikrobe që zhvillohen në zgavrën e undës ose të sinuseve mund të ngjiten në këtë kanal dhe të arrijnë në veshin. Infeksionet e veshit janë një nga arsyet më të zakonshme për vizitat në qendrat shëndetësore të kujdesit. Rreziqet nga problemet e veshit. Infeksionet e paraqitura në vesh mund të çojnë në komplikime serioze, duke përfshirë humbje të dëgjimit, dëmtimi dallues të veshit, meningjit e deri në paralizën nervore të fytyrës. Cilat janë shenjat e infeksionit të veshit? Një dhimbje e mprehtë e papritur, ose një dhimbje e shurdhër dhe e vazhdueshme. Një ndjenjë zhurme në vesh, të përzjera, dëgjimi dobësuar, rrjedhe lëngu nga veshi. Sa herë që dyshoni se jeni prekur nga infeksionet e veshit, është e këshillueshme që të bëni konsultë me mjekun tuaj, në mënyrë që të parandaloni të gjitha infeksionet në kohën e duhur, pasi në të kundërt, simptomat mund të avancojnë dhe do të keni probleme të rënda për shëndetin tuaj. Ja disa zgjidhje tradicionale për lehtësimin e problemit të veshit. Kripa. Ngrojeni një gotë me kripën në një tigan mbi nxehtësi të ulët për disa minuta. Vendoseni kripën e nxehtë në një leckë dhe mbylleni si kompresë. Kur është ende e nxehtë, vendoseni kompresën me kripën në vesh për të paktën 10 minuta. Ta përsërisni këtë çdo ditë, sa herë që është e nevojshme. Ngrohja nga kompresa do të ndihmojë në nxjerrjen e lëngjeve nga veshi dhe lehtësimin e intjeve, gjithashtu dhe të dhimbjeve. Si një alternativë, ju mund të përdorni një filxhan orizi në të njëjtën mënyrë siç mund të përdorni edhe kripën. Hudhra. Hudhra ka veti antimikrobike dhe është shumë efektive në trajtimin e infeksioneve të veshit. Është e këshillueshme që të valoni 2 ose 3 thelpinj hudhër të freskët në ujë për 5 minuta. Pastaj shtypini ato dhe shtoni pak kripë. Vendoseni përzierje në një leckë të pastër dhe vendosni atë si kompresë jashtë të veshit të prekur. Konsumimi i përditshëm i 2 deri në 3 thelpinj hudhër gjithashtu ndihmon në përshpejtimin e procesit të shërimit. Borziloku. Lëngu i borzilokut arrin të lehtësojë dhimbjet e veshit, si dhe zvogëlon infeksione. Shtrydhni disa gjethe të freskëta borziloku dhe me një pambuk të njomë do të lagni pjesën e jashtme dhe të sipërme rreth veshit të infektuar. Shmangni marrjen e lëngut në kanalin e veshit. Duhet ta përdorni vetëm në zgavrën e veshit, rreth pjesës së jashtme dhe pas veshit. Përsëriteni procesin 2 herë në ditë për të marrë rezultatet e dëshiruara. Uthulla e mollës. Për të eliminuar mikrobet që shkaktojnë infeksionet të veshit, uthulla e mollës është një zgjidhje shumë e mirë. Bashkoni një sasi prej 20 ml uthull molle në një sasi të barabartë me ujë. Njomni pak pambuk, vendosini në veshin tuaj si fitil dhe lereni aty për rreth 5 minuta. Hiqeni pambukun dhe përdorni një tharse për të tharë veshin sa më shumë që të jetë mundur. Vaji i ullirit. Një nga shkaqet kryesore të infeksioneve të veshit është dylli i infektuar nga mikrobet. Ju mund ta pastroni lehtësisht veshin me ndihmën e vajit ulliri. Ngrohni fare pak vaj ulliri. Vendosni 2 deri në 3 pika vaj të ngrohtë në vesh. Këtë mënyrë, vaji i ullirit do të zbutë dyllin e veshit tuaj. Hiqeni dyllin e infektuar me tamponët të pambukut. Keni kujdes që të mos vendosni thedhe në veshin tuaj, pasi mund të dëmtoni dallullën e veshit. Kompresa me ujë të ngrohtë. Sa më shpejt që të jetë mundur, aplikoni disa kompresa të nxehta në veshin e infektuar. Kjo do të lehtësojë disa nga simptomat dhe gjithashtu do të parandalojë rritjen e infeksionit.
Njomni një copë të pastër me ujë të ngrohtë dhe pastaj vendoseni kompresën në veshin e infektuar. Mbajni aty për 5 minuta, por jo më gjatë. Dhe më pas përsëriteni procesin sipas nevojës me interval kohor 1 deri në 2 orë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Si të kuroni në mënyrë natyrale, dhimbjet, infeksionet dhe ëndjet e veshit. Por çfarë është infeksioni i veshit? Veshi është një nga organet më delikate të njeriut. Nëse nuk kujdeseni si duhet, ai mund të shkaktojë disa probleme duke përfshirë infeksion, dhimbje, ëndje, zhurma e të tjera. Infeksioni i veshit është një problem shumë i zakonshëm i diagnostifikuar tek fëmijët, por edhe tek të rriturit. Termi i përgjithshëm që përdoret për infeksionin e veshit është otitis media ose infeksion kronik i veshit. Shumë prej njerëzve dinë të lidhen me simptomat, shkaqet dhe trajtimet e infeksionit të veshit. Le të kujtojmë simptomat dhe shkaqet e infeksionit të veshit. Cilat janë shkaqet pse ne mund të kemi infeksion të veshit? Infeksioni i veshit kryesisht ndodh në pjesën e mesme të veshit. Ai shkaktohet kur veshi është i bllokuar nga mukusi ose nga lëngu, pra padaulles së veshit. Kjo ndikon në shqisën e dëgjimit të një individi. Infeksionet e veshit shkaktohen edhe nga alergjitë ushqimore, higjiena e dobët, problemet e sipërme të frymëmarrjes, alergjitë mjedisi, gjenetika, lëndimet e brendshme dhe mungesa e lëndëve ushqyese. Por cilat janë simptomat më të zakonshme të dhimbjeve të veshit tek fëmijët? Infeksionet e veshit janë shumë të dhimbshme, sidomos për fëmijët. Por cilat janë simptomat të zakonshme të cilat prekin fëmijët? Ethe, çrregullimet e gjumit, kullimi nga veshi, qarje e pazakontë, probleme me dëgjimin, temperaturë e lartë, diarre, të vjedha, humbje oreksi dhe të tjera. Dhe simptomat më të zakonshme tek të rriturit janë kruajtja në vesh, ëndje e veshit, dhimbje të mërshme në vesh, dhimbje koke, vështirësi në dëgjim, vështirësi në gjumë, ethe, kullimi lëngjeve nga veshi, të vjedha, humbje oreksi. Komplikimet e mundshme. Infeksioni i veshit mund të rezultojë në ndryshime dhe të përhapet në vesh dhe në kockat e afërta, nëse trajtimi i duhur nuk bëhet në kohë. Disa nga komplikimet e mundshme janë: kiste në vesh, forcimi i indeve të veshit të mesëm, dëmtimi në atë pjesë të veshit që ndihmon në ruajtjen e bilancit, paralize fytyrës, inflamacion në tru ose rreth tij, kullimi i vazhdueshëm nga një vrimë e daulles së veshit. Metodat që do ju tregojmë më poshtë mund të përdoren për të rriturit dhe fëmijët për të parandaluar infeksionet e veshit. Një person duhet gjithmonë të përpiqet për të gjetur mënyra natyrale për kurimin e infeksioneve të veshit dhe sëmundjeve të tjera. Nuk ka dyshim se mjeku do t'japë antibiotike për të marrë ndihmën e menjëhershme, por ndonjëherë këto medikamente mund të çojnë në efekte anësore të rënda. Prandaj ne ju sugjerojmë mënyra natyrale dhe absolutisht të shëndetshme për kurimin e infeksioneve dhe dhimbjeve të veshit. Uthulla. Acidi i uthullës së bardhë është toksik për mikroorganizmin dhe mund të shkaktojë infeksione dhe dhimbje të veshit. Ai parandalon rritjen dhe riprodhimin e mikroorganizmave brenda kanalit të veshit. Mënyra se si ta përdorni. Vendosni 3-4 pika uthull të bardhë ose uthull molle në veshin e infektuar. Përsëriteni këtë 2-3 herë në javë. Mënyra tjetër. Në një tas përzieni sasi të barabarta të uthullës me ujë të ngrohtë. Përdorni një pikatore për të pikuar në vesh. Përsëritni këtë procedurë disa herë në ditë. Vaj pemës së çajit. Pema e çajit ka veti antibakteriale, ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve dhe në kurimin e infeksioneve. Gjethet e borzilokut. Kjo metodë pastron dhe dezinfekton dhe vret bakteriet që shkaktojnë infeksione të veshit. Hudhra. Hudhra ka veti antibakteriale të cilat ndihmojnë në kurimin e infeksionit të veshit dhe ajo gjithashtu heq ëndjet edhe dhimbjet. Qepa. Qepa ka veti antibakteriale dhe antiinflamatore që ndihmojnë në shërimin e infeksionit dhe qetëson dhimbjet. Vaj udhirit. Vaj udhirit heq acarimin e brendshëm dhe të jashtëm dhe ndihmon për të hapur kanalet e veshit. Qumshti i gjirit. Qumshti i gjirit përmban antioksidantë që forcojnë sistemin imunitar dhe mbrojnë fëmijët nga infeksionet.
Pas ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë të tu.